Po doli ti i 7, dele ai 6. Gjithmas të e po. Ose zi një vene shumë se Francesca kur të dalë. Se në zu shumë vene Francesca kur dalë. Se pas rrathës. Edhe këtë e ke thonë? Edhe këtë e ke thonë fitu se kësaj? Për pse talësh me njëzit shumë kur ti? Ti din gjonët e shumë, din keqë. Pse e kështu iniciativësh? Zorër, zoli, mëllë. Sa thunë, më të rase me... Nga më s'ki përgjigje, më falë të gojë. Janë gjia mrapë dhe. Nga më s'ka një fitues, pa i thotë pse i jep si pas atit, ndoshta po, si pas me... A, ka thënë a i, apo... A, ka thënë meritoni. Jo, kushë për i rapën. A, rapën e bëri a i. A, sorry, sorry. Gjithësi, më ka të caktu Egla fituese, kështë kjo ka rëndësi. Egla është me ty. Egla është me mu, ma ka thënë. Forca, jam me ty. Kështë kër Egla me ndinë mua fituese, kër Egla me ndinë mua fituese, po u bëqë... Të ndinë a unëse, përndaj të shkose. U tha qartës që rapo është nominimi, kështë që s'ka sens kjo që po thuti, se e tham qartës, ua, nominimi, iku, dhe pas taj ti më përqafove me mirësin më dhe madhe, kur ti ishe vetja jote në pikën tënde më delikate dhe the më për në sy dhe më the Francesca, forca, jam me ty. Kënë vëjtë të gjësh këtë zemre? Ua, thështë dhe të qika Egla me mua. Egla me mua, mua habiti, po, falim derit. Gëzëm, zemre, se e kam të më shumë sinceritet. Yes, këtë e kam shumë të qartë, të betohem e vlerësoja shumë. Se e pas që ma të me shumë sinceritet. Ti e ke besu me lele, po as kjo vetë se ka besu. Ti beson atë që s'beson kjo. Ta përmenda tani, po s'ta kam përmenda. Përmendi sa herë të duash. Si? Ishte kualifikimi jonë. Si? Pra ishte me Julin dhe jetë mire. Jo, po i ku nominimin, e pam, e tham qartasi. Po e tham që... Në zërëse, ishte e dalë. Jo, po ne e tham që rapo është nominimi, ti e moreve shumë mirë. Po, po. Dhe ti më përqafote dhe më dhe pasionit. Po, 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 marmallin, kishë marmallin me... U frimëzua... Nga pasionit e shkatrimit. Në pesi e kapi karafilin fëtë... Superwoman i shkatrimit. Smajita i fustanve, a i rolli nuk më linte me ertë... Ajde qa dyshe, a bë, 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 bë... Nale më ratë kohë, nale. Bë, bë, bë... Ate do t'i me nale kohë mu. Nale më atë kohë. Me t'a borë rrugën më t'le ty. Nale më atë kohë. Iga, iga... Se kja t'fat fat jo t'i zi me ra me mund pik brazë. Du t'kishe qenë e vit tjetër, se këtë vit, aha. Ka që sigur t'i jetë ani që je fitues më Jul? Me Eglën? Oj, o, Jul, unë po t'them, këto fjallë që po i thu t'ani si ke thënë kur? Kur nuk të kam t'gjuar? Te dera, dhe unë zirë, s'kam t'gjuar? Ke marrë një konfidencë, Juli, ke marrë një konfidencë që një ti ke marrë nga avantajë një gjë që ti po të bënd ty shumë konfident. Së është të vërdet. Ti, ore, unë po të them, ti s'po e kap vetën, si s'po flet. Ti po flet me një konfident shumë të madhe. Graciano, kur ke qenë herën e parë në Big Brother këtu? Këtu, këtu, këtu. A më keni gjumë? A kam thonë herë pasirë dhe unë zirë nga dera, dhe unë shumë nga shumë. Ajo po, ajo po që i ka thonë. I kam pas të batutat e dera kuqe. Dere në kuqe kam zirë unë njerë. Po, i ke pas. Po, i ke pas. Dhe të shimë thotë, si i thu të shimë thotë, ke marë thotë. Jo, jo, mos be fjallë në gojnë time. Dhe i hoqi, i la për një kotë gjatë, si thonë të ma. Ta një ka filluar duke i thënë, aha, Egla dole gropë, aha, ta një që jam këshu, o, që jam qëtë fare, o. Për fatin të të ke që jam unë të në Big Brother, ta që fund me e sënë tjetër. Kishe qenë vit tjetër, kishe qenë vit tjetër, pësë fundë të paranoja këshu me zemë të një. Po jo mëse jetu folë në një mënyrë që s'ke folu kur më përpare, jetu më bë shumë... Paranoja ke po të bëjë? Jo paranoja. Po që po të bëjë? Në base kjo është qëllimi. Në base edhe është kjo. Po qëllimi për Eglën e jetu hangër dhe ti. Jo, jo. Po them që ka një ndryshim në sjelljen e Julit. Po s'do të thotë që ai di gjë. Tek unë nuk po ndikon. Prandaj ndryshimi, nuk do të thotë gjë. Tek unë nuk po ndikon. Ku ti di që se luaj kështu? Sa ai provokon ti? Edhe mbase ti është nuk po vjen në pa një ndryshim në sjelljen tënde që se ke pas më përpara. Dhe po mbë përshtypin ndryshimi. Ti je shumë inteligjent, kupton gjonat. Jo, po nuk po ndikon. Po thjesht ndoshta
e bën subconsciously dhe nuk subconsciously. Nuk bën gjë pa vetë ai këtu mrena, jo. Zemra subconsciously i bën çdo kush. E kuptoj po kjo jo vallai këtu mrena. E kam parasysh që ti për Julin frym frymon dhe e ke kështu. Jo, jo. Lart në mendje të ndaj po. Ose nuk mbrojt nuk bën gjë pa vetë di. Në sensin që ato thonë që s'mëre shket gjë nga goja kot. Po se kështu mendon ti. Po ky njeri bën edhe gjëra subconsciously pa vetë di ndoshta. Edhe subkonsciencisht, ha? Po, jo, valla, nuk them gjëra kot unë, okay. Si nuk i. Unë bëj me provokim. Nuk po them që është 100% pikërisht këtë kështu e mendoj. Kjo është mendimi im. Kaç mbaruat më? Me katra women, ne bëm një para dhe një pas. Kur kam wow. Bën filatën me ketumën i kam zbrit këto shkallë. Do me bëj film action, akoma mund ta bëj akoma. Pavarësisht moshës që më keni bërë të ndiej në këtë edicion, mund të bëj akoma një film action. Besoj. Më fal Egle, për herë të parë na pajtohet me një mendim për Julin, që ka një sjellje pak më ndryshe Juli, ë? Nuk e ke pati këtë gjë që? Pa filluar më pajtu me ty me Romeo, jo, pajtohet me ty. Jo, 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 më vjen keq. Kur na pajtu një... mendimin e? A nuk të ndoshta jo, të dëgjova gabim. Jo, jo, për Julin, që Juli ka një siguri në vete këto 2-3 ditë që unë mendoj që vjen nga avantazhi që ka marrë. Ja, shikon se ka të njëjtin mendim. Nuk e di. Si do të thënë vetëm mendimi im. Mendoj që mbase nga avantazhi që ke marrë, ka ndikuar pak në konfidencën që ke për veten tënde. Mendoj unë. Mbase jam e gabuar, po. Je gabuar. Shoh që je shumë konfident. Je gabuar. Gjithmonë kështu kam qenë, kam qenë i sigurt. Jam i sigurt për fitoren. Kam qenë i sigurt gjithmonë. A thua, okay. Të kam parë ashtu. Po mirë. Kam parë shumë ndryshe. Sa tu krepos birrë? Jo, nuk mirë, do ta pak ke rish po gaz. Pa. Ja i dal. Për të ishën. Ka fillim. Rini majtaka me gëllëca qëto ditë, për toj ka shumë. Op, kam fillu dhe fletësi. Shoqave. Çfarë zemra? Nëse kishim duhet të nxjerrim lavatën. Shoqë me